publicitetit për të ndalur tek një tjetër personazh. Ajo është sa e brisht, aq edhe e fortë. Në fakt në pamjet e parë të duket shumë e qetë, po më besoni, është luftarake e papar. Padyshim kur i vë vetes një qëllim dhe një objektiv do t'i arrij ta çojë deri në fund. E njihni shumë mirë sepse është mbrojtëse e të drejtave të grave, të vajzave, pra, një feministe e vërtet. Por e do shumë edhe ushimin, se është shumë e kujdesshme në këtë drejtim. Jo më kot është nutricioniste. Vjen Djula Dosti! Mirë se erdhe, mirë se erdhe, sa i bukur fustani. Do bësh një piruetë të lutem, po, po, po. Faleminderit. Të gjithë kemi atë fëmijën brenda dhe ndonjëherë më duket që e kam kështu më të egzageruar se ç'duhet, po nuk lejoj asnjëri që të më vrasë si fëmijën e brendshëm. Peter Pan versioni femër. Po. Mirëser, do të ftoj të ulesh. Kurioze jam në fakt, cilën kem më për zemër? Është çështje pasioni. Unë për shembull imagjinoj Djolën merr një dard ose një frutë dhe e merr dhe para se ta konsumoj është prit një sekond çfarë thot në libri për këtë. Ah, okay, mund ta hasë ka vlera ushqyese. Shohim klipin. E ëmbël, e dashur, e butë si Djola, kjo vajzë në duke e brisht është e fortë si hekuri, nutricioniste, bën yoga, promovon ushqyerjen dhe jetën e shëndetshme. Një sugjerim shumë të shkurtër dhe shumë seriozisht, duke qenë se ka një çik ngarkesë emocionale, të paktën të fillojnë të hanë pak më shumë fara kungulli dhe një çik magnezium që të qetësojnë. Ka tre vajza dhe vetë ngjason si motra e katërt. Gjithçka që kam bërë në jetë ka qenë kryefjala vetëm vajzat. Në Big Brother VIP foli pa vrazhdësi, pa sharje, pa fyerje, po na tregoi se thellë kanë lënduar, ka luftuar, por di të fal dhe ta nis nga e para. Unë nuk ndryshoj, e dua këtë ngjyrë, jam shumë mirë me veten. Sa mirësi ka Djola Dosti, kërcen, këndon dhe i pëlqen arti. Çdo ditë në listën e saj ndodh diçka e bukur. Por çfarë ka ndodhur me Djolën pas aventurës së Big Brother? Një rol shumë të madh ka kimia. Domethënë përveç kësaj që kush e merr guximin, a duhet ta marrë femra apo duhet ta marrë mashkulli, janë sinjale të cilat pra kimikisht ne ja dërgojmë njëri tjetrit. Si u prit jashtë një mami me tre fëmijë, e paragjykuar apo triumfatore? Unë nuk dyshoj në dashurinë. Unë thjesht dua që çdo çift duhet të ketë kohën për njohur njëri tjetrin. Sot një si përmarse, një nutricioniste, po me sa dikë të shpirtin e tregtarit e ke patur që e vogël. Merje ushime në shtëpi dhe i shisje në rrugë. Si është kjo historia? Me një karike. Me karike. Më kujtohet, kam qenë shumë e vogël. Mami dhe babi gjithmonë janë marrë me tregti, kanë pasur një restorant, kanë pasur një supermarket, por përpara se të arrinin deri aty, unë shikoja pak ato vështirësitë familjare, edhe thash, okay, mirë, këto rizin, këto makaronat, pse mos ti marr ti shes, mora vetë sa lekë blinin, e shita 200 lekë më shumë dhe ato 200 lekëshin që fitoja ja mamit edhe babit. Thjesht me një karrige të vogël të lagja. Kam qenë shumë e vogël. Sa lekë fitove, bashkë kjo? Unë i shita të gjitha, nuk e dita shi. E le shpim pa ushime. Po çdo ditë që shkoja, do të thonë, unë merra shisja diçka të re. Kur fillova te rrobat, më tha mami futu brenda se le nam. Se fura shisja rrobat. Çorape, këpuc, se mbaron ushqimet. Si të përdorura merje çorapet për shumë. Merja i blinte mami për shumë normalisht çorapet dhe ato që ishin të reja, unë i merja dhe i shisja. Jo të përdorura. A, jo, okay. Po me që jemi te rrobat, di që babi të blinte pantallona çunash. Është vërtet? Është shumë e vërtet. Kjo ka ndodhur në gjimnaz. Isha 15 vjeç edhe kisha marrë shumë 7. Isha zgjatur shumë, po. Edhe atëherë ishte moda, më kujtohet, ishin ato pantallonat me shtatin e shkurtër dhe unë isha shumë e lumtur se do blija një pal pantallona të reja dhe më çon babi tek një treg këtu në kryeqytet dhe më fut në një skut, kështu dhe unë nuk shikoj asnjë goz që futej aty brenda, tha, futu se këta, tha, i ka folur babi, tha, i kanë shumë të mira, i mora, i vesha, këto do marrësh, i ke shumë mirë, se prindrit vendosin për atë se çfarë do vishja unë.
Kur shkoj, moj Eriona ditën e parë të shkollës, jam ullur isha unë, Shkëlzeni dhe Iliri, i mbaj mend dy shokët e mi të bankës, dhe shikoja unë, Shkëlzeni dhe Iliri, kishim një gjë këtu, që i kishim pantallonat të tenisit. Dhe aty kuptova që babi më kishte blerë pantallona çunash. Okej. Ishte që i vesha prapë, pastaj kisha ç'a bëja. Ishte gabuar apo ishte i qëllimshëm nga babi? Me ua, me shumë qëllim dhe ma tha, dhe shtatin deri këtu, gjitha gocat shtatin këtu, unë deri këtu pantallonat. Ja ashtu të ngacmonin. Pikërisht, pikërisht. Këtë merra kishte. Megjithatë bëra edhe një gjë tjetër që ta lidh prapë me pyetjen e parë. Në atë kohë mami më linte 1000 lekë të vjetra çdo ditë nga hëna në të premte që të blija një sanduiç dhe unë fillova të merja buk me gjizë dhe me gjalp, e bëja në shtëpi dhe atë 1000 lekë shinë mblodha dhe 30.000 lekë i mblodha dhe bleva pantalonat vetë pa ju kërkuar mami dhe babi, se e dija që sakrifikonin shumë. Tregtare e librit. Ti ke një vëlla? Po. Që me sa di unë, se që bën ai një gjë pas kurrizit tënd, se ti je nutricioniste shumë e kujdesshme për ushqimin, ama ai jep fast food gocave të tua, është vërtet? Kjo është shumë e vërtet, sidomos kur unë udhtoj që i le gocat me familjen time, bleza ashtu si kurse kur u futa në Big Brother, më thashu qysh do ikër se do ha suflaqer e hat. Bleza është e madhja. E madhja, po, vajza e madhe, dhe po, është shumë e vërtet, por është një luftë e humbur me iglin, do me thënë, igli është një karakter që nuk përbalim do të me të, i ka marrë daja ta një thotë edhe nuk të pjusin fare ty, po. Je kështu edhe në shtëpi, dhe më thënë me vajzat, po dhe me përkutim me prindrit, me vlajn, me kushërin, mos se ha këtë se kjo është e dëmshme? Në fakt, mami im është më kej se unë. Më e kujdeshme. Shumë më e kujdeshme se sa unë. Ma ditë në një herë, kur mua më tekit që të ha në një që kam në një qi dej, ose në një ditë këshu që e ha një mbëlsirë, mami është gjithmonë te koka, mos e has, do dalim puçra, do të bëhet kjo, do të bëhet kjo, kështu që në familjen time nuk ka pasur nevojë që unë t'i bëj këto gjëra. Kurse për vllajin e kam ditur që e kam luftë të humbur dhe nuk e bëj më, nuk i them më që mos e has se të bën dëm, sepse e kam luftë të humbur me të. Ti ke tre vajza, që janë natyrisht fryti një martese, që sot është ka përfunduar. Ti e ke treguar paksa edhe historinë tënde edhe në Big Brother. Një martesë që zgjati 12 vite. 12 vite. Jeni martuar herët? Po, 20 vjeç jam bërë mami. 20 vjeç e i bërë mami. Jam martuar 7 zanë, jam martuar. Kam qenë 6 muaj se 7 zanë, po askush nuk e ka ditur se barku im ishte rrafsh, ishte si petë, dhe nuk u kuptova deri 6 muaj, nuk e dinin që... Mirë, ishë bashkëshorti e dinte, besoj. E dinte e rreti ngusht. Por jo ata 500 vetat e tjerë që ishin tëftuar në dasëm, se ka që një dasëm adhështore, gjigante. Nuk ja thatë prej, se ishte ajo koha që është turp, që nusja tjetë 7 zanë, apo qëfarë? Të them të drejtë, nuk e di këtë, di që ka qenë një ndër momentet më të bukura të jetës time, edhe ka qenë një dasëm e jashtëzakonshme me 550 veta gati, kështu që nuk e di arsyen sakt. Thjesht, di që 50, ndoshta 30 deri në 50 veta mund të njifja, 500 të tjerë duke dia fare kur qishin. Njifja vetëm familjen time dhe familjen e Dordanit. Një martesë për cilën duhet thënë prindrit e tu nuk ishin dhe fort dakord në fillim, që të shkoj aq larg nuse, të largoheshe nga vendi. Po, nuk ishin dakord, sepse ne kishim një eksperiencë në kohën e luftës, kur erdhen shqiptarët të Kosovës tek ne kemi pasur dy familje, njëra pas tjetrës, edhe me njërën për i tyre patëm një eksperiencë jo fort të mirë, dhe si kur në la një qikë shie të keqe, dhe e ke parasysh e Riona, kur dikush të bën 100 mira, po ndodhi një e keqe në ata të keqe, do të mbaj mënd, fatkejsishtë, dhe ishte një qikë e i problemi që po pse, se shiko që anë ndodhi, ndoshta janë dhe këta të tilë, por pas taj, në fund fare, në fund të martesës, ndodhi që... Në fillim nuk isha dakord që të ndahesha, pra nëse në fillim të martesës nuk ishin dakord për martesën time, në divorc ndodhi totalisht e kundërta, sepse e pan se sa njerëz mrekullueshëm janë. Po ti vetë si do ta përshkruaj atë martesë 12 vjeçare? Shiko, unë kam qenë shumë e lumtur sa kam qenë me të. Do me thënë, ne nuk do kishim bërë fëmi ka ishtë mrekullueshëm që janë fryte një dashurie shumë të madhe dhe kjo është... Gjëja më e bukur që mua më ka ndodhur. Të pak të nuk ka ndodhur diçka tjetër që ta zvëncoj këtë gjënë. Unë e kam shijuar, e kemi dashur shumë fort njëri tjetrin, e kemi respektuar shumë, deri në një moment caktuar, dhe kur vjen ai momenti që konsumohet kjo gjëja, ose nuk e di se si t'ja vendos emrin, është shumë herë më mirë të ndaher se sa
ta lëndosh personin tjetër edhe të lëndosh edhe fëmijët pastaj. Kështu tani ti thua, kam qenë shumë e lumtur derisa kam qenë me të dhe instinktivisht do vjen pyetja atëherë pse u ndave. Është multifaktoriale, ndodhen disa gjëra, të themi kohët e fundit, disa kohë përpara se neve të ndaheshim, edhe duke qenë se ne respektojmë shumë njëri tjetrin, tha më mirë të ndajemi sesa të arrim në atë pikën që të humbim dhe respektin për njëri tjetrin. Dhe në fakt nuk e keni humbur me sa. Fare, jo. Të pak të nga ana ime, mos të flasë në emrin e ti, po edhe nga ana e ti e shoj që, në me thënë, ka një respekt shumë të masë, e mbi të gjitha, i kam dhënë tre mrekulli. Ti madje, le themi që ke bërë buj edhe për mënyrën se si fletë për ish bashkëshortin. Mos ka bëjmë ke bërë dhe një reagim për lidhjen e ti me partnerin që ka sot? Në rrjetet sociale, pra e ke uruar a një gjë e tillë? Po, e ke uruar. Po, pra, se pas ka shpëtuar Eriona. Jo, aske. Jo, nuk më shpëton sepse është e rrallë që një grua të uroj ish burrin apo qoftë edhe gjinia e kundërt, ë? Në momentin që fejohet apo martohet apo lidhet me dikë tjetër. Ta bëj publikisht këtë gjë, mbase në zemër ja do të mirën, padyshim, po. Po pse mos ta bëj? Ajo do jetë personi i cili do kenë kontakt gjithë jetën dhe vajzat e mia. Kështu që unë pa tjetër duhet të ruaj harmoninë midis ne të treve, plus edhe vajzat. E ke bërë shoqe? E ke bërë shoqe sot? Jo, nuk jemi shoqe. Të them të drejtën, po, në fillim kam tentuar që të jemi shumë afër. Unë bëra madje edhe një deklaratë para disa kohësh që ne kur japim fjallën vajzave që do bëjmë diçka, edhe dua që ta mbajmë fjallën, besën e Kostandinit. Dhe ne i kishim premtuar pare se të ndajeshim që do shkojmë e pushime në Turqi, unë dam dhe nuk i quam. Dhe unë i thash, mere vajzën, zonjën që ke në krah, hajde dhe shkojmë pushime të gjithë, sepse ne i kemi premtuar vajzave dhe duhet ta bëjmë. Pra ai ta merrte të fejuarën e vet dhe të shkonin bashkë. Të shkuat? Jo, nuk kemi shkuar, sepse tha jo, normalisht, po unë nuk e kam problem, sepse mendoj që jemi njerëz. Ne do jemi gjithë jetën në kontakt me njëri tjetrin. Është shumë herë më mirë ta bësh mike sesa ta bësh armike, sepse nëse e bën armike, mund të kem pasoja dhe vajzat e tua në mënyrë indirekte. Kështu që unë mendoj gjërat shumë herë më larg sesa egoja. Se pra, mendon më shumë për vajzat në këtë rast. Mendoj për vajzat, mendoj patjetër edhe për raportin me ish bashortin, sepse përderisa ajo është e zgjedhura e tij, do thotë që ajo ka një vlerë për të dhe unë nuk duhet ta ul personin që ai ka zgjedhur, se dikur isha unë e zgjedhura e tij. Dhe nuk po prandaj them se imagjinoni tani pushime se i shoh zonjat e publikut shumë të ditura. Edi. Të bësh pushime ti qofsh domethënë ish burrit. Ë? I shumë të çuditura. E di se kam parë reagime të shumta. Do doje ti thoje sot për shkakun diçka? Po. Çfarë? Do doja ti thosha që të kujdeset shumë për Dardanin, që mos ta lëndoj dhe të përpiqet që të ruaj harmoninë me vajzat dhe me të. Unë nuk jam as pak as kundërshtare, as nuk e urej dhe realisht ja uroj me zemër që t'jenë përgjithmonë të lumtur bashkë. Nuk kam asë një lojë, sinqerisht nuk kam. Unë kam pasur një dashuri pa kushte. E kam menduar ajo që ti e ureje, se the unë nuk e jo, ureje? Jo, jo, absolutisht. Si quhet, mund t'a themi emrin apo? Jo, nuk do doja që ta përmendim. Jo, që ti thonë që është mesazh për ty, dashur. E di ajo se më ndjek. A të ndjek në rrjetet sociale? Le të themi që po. Si le të themi, duke se paska një account fake që e ndjek djolën. Le të themi që po. Okay. Urimin e bëra sepse e ndjeva. Edhe me të vërtet ju uroj më të mirat në botë dhe nuk e di mua më duket një gjë shumë normale, Eriona, pse duhet të kemi një marrëdhënie të keqe me ish bashkëshortin, se i bie që mos të kemi respekt për veten tonë. Unë fillimisht mendoj për vlerat e mia. Mm-hmm. Dhe nëse unë do të flas keq për një person tjetër, i bie që unë do ul vlerat e mia, kështu që një tjetër detaj që ti e ke treguar dhe ka qenë ai, nëse mund ta quaj kështu, presioni për të patur një djalë, që vërtet në Kosovë kanë shumë të rëndësishëm dhe ti e ke ndjerë sa herë që linte një nga vajzat e tua, se janë tre, kështu që. Po, e kam ndjerë, prandaj e kam thënë se e kam ndjerë. Edhe nga Dardani, apo nga familja? Apo vetëm nga Dardani nuk e kam ndjerë. Kështu që, se nuk do që të futem shumë në detajet e kjo pjesë, por realisht më vjen shumë keq që ekziston ky mentalitet në një
vend me njerëz të mrekullueshëm siç është Kosova. Edhe unë e kam përjetuar. Kështu që më vjen shumë keq dhe shpresoj që të ndryshoj ai mentalitet. Sepse është vërtet shumë e rëndë. Është e rëndë sepse të ndikon në gjithçka të ndikon. Dhe prandaj un jam shumë luftarake në raport me vajzat dhe prandaj më prek kjo gjë sa herë që përmendet, sepse nuk është e lehtë edhe për disa gratë të cilat janë atje. Un kam dëgjuar raste, duke qenë se un jam mbritur në familje mjekësh, sepse ata kanë qenë të gjithë mjek në Kosovë dhe është e trisht të dëgjoje kërkesat e burrave të cilët pasi merrnin virgjininë e vajzave kërkonin që ta hiqnin. Do me thënë, janë realisht raste shumë të rënda. Ty ta kanë kërkuar? Kur i mendoni, jo, nuk ka, absolutisht jo. Thjesht, unë e kam djerë dhe është thënë, por jo nga, bashkëshortim, është thënë nga njerës të tjerë, por jo nga ish bashkëshortim. Po si pra, për shumë të thonin çfarë? Pse ti bën vetëm vajza, pse përsëri vajzë, që do dhe një vajzë. A kur ngjelesh herën tjetër? Kur merresh virgjinia. Kështu që mua më vjen shumë keq për këtë. Më vjen realisht shumë keq se un jam një vajzë edhe gjithmonë më kam munguar një motër dhe gjithmonë i lutesha Zotit o Zot edhe një vajzë edhe një vajzë, kështu që duket sikur Zoti më ka përkthyer dhe më ka sjell, ndërkohë që duhet përballesha me këtë pjesën tjetër. Problemi është se në mënyrën direkte të ndikojnë edhe në cilësinë e martesës tënde. Mendon që kjo ka ndikuar, ka qenë një nga faktorët e ndarjes? Ka qenë një faktorët, po. Ka qenë një ndër faktorët. Në mënyrë indirekte, flas gjithmonë. Ti vetë ke ndonjë pishmang që s'ke një djalë? Ua, fare. E kuptoj. Fare. Unë në fillim, do më dhënë, aj shumë e ndjeja këtë presionin e Riona sa... Më beso, kur shikoja në një shoqen time që kishte të qunë, do di që nuk më bënde për shtypje fare, më duke sikur nuk ekzistonte. Ndërsa po të më thoshte dikur që shika, vajz, linda gocë, unë kisha një afinitet më të madhë kundrejt gocave. Flasim pak për Bigun, për eksperiencën të ndenë në Big. Pa. Me kë vazhdo në tje shoqe se me nitën u dukë sikur pati një ftohje, pastaj nuk e di tani, si janë raportet? Nita kur ka qënë për herë të fundit, ka qënë këtu të kjuve, eftuar, unë kam qënë duke e pritur poshtë, sepse më tha që donët e të më takonte, madje kishtë edhe një problem shëndetësor të tjatit vetë, edhe unë aty ku më prek, do me thënë të smundje të këto jam shumë ndjeshme, dhe e kam pritur, e kam takuar, dhe nga i moment nuk kemi takuar ma. I kam shkruajtur më pas, sigurisht ka qenë shumë e angazhuar, nuk kam marrë një përgjigje dhe nuk e kam takuar ma. Ta ka lënë sin? Ka qenë e ngarkuar. Dhe më thonë s'të ka këthyre përgjigje? Ka qenë e ngarkuar. Unë baj përgjigjesi për atë që bëj unë, jo për atë që bëj të tjerët. Jo, nuk jam mërzitur sepse nuk kam pritshmëri, se pritshmërit lëndojnë dhe unë nuk kam pritshmëri. Okej, pra letë themi që raporti nuk është aji i më parqëmi. Nuk është aji i Bigut. I Bigut, po me të tjerë brënda Bigut? Shiko, unë mund të takojmë me të gjithë në aktivitetet të ndryshme, por që talëm, hajde pim kafe për qef, me se cilin banor përvec e me nitën atë ditë që jemi takuar në ambjendet e top. Qenë nuk kanë dodhur me banorët e tjerë, me sa mbaj më ndunë. Po me Gjonin se shumë të kanë gacmuar për një flirt me siush. Ja kam futur kodo, me se s'ka pas asë një gjë. Unë fundit gocë veçare kam qënë dhe mund të shkruanin, edhe mund të thosha vetë se unë jam person shumë i hapur dhe mund të them po, ka diçka, por nuk ka pasur asë një gjë. Gjoni është një djalë shumë i mirë, është shumë i edukuar, e çmoj shumë. Kemi qënë në një event të përbashkët që Roni nga komentoj, këta të dy janë bashkë, po a ishte me familjen e ti, unë isha me gocën time, do me thënë, jemi takuar të jemi përshëndetur dhe kaqë, nuk ka pas asë një gjë, po prezit bëja të fluturimin e famshëm, se kemi për akoma. Të bëni një fluturim bashkë? Po se, unë kam frikë nga lërësia dhe Gjoni më ka premtuar që... Ke besim pra të Gjoni, që ta bësh të fluturimin, e kam fjallën. Po, ka shumë eksperiencë. Shikoni se Diola është shumë e famshme për ca batuta që thot, edhe unë dua ta ngacmoj së pari se mu kujtua. Kemi folur shumë, natyrisht, të Shqipëria Live për hashashin. Dhe për të mirat që ka, natyrisht, cannabis sativa. Medicinal. Pro, gjithmonë, sepse është ligjëruar përdorimi medicinal. Tani, unë dua të ditë vërtetën, e ke provuar ndonjëherë vetë? Po, e kam provuar.
brenda vendit ku lejohet të provohet, por unë nuk kam të mosur as njëherë një jetën time. Ka qënë forma e oil, e vajt, vaj medicinal, edhe e kam provuar thjesht për duke qënë se ledzova që të rritë kreativitetin, dhe unë atë ko ka qënë faza kur po prodhoja linjën time. Po, përveç se bëra formulën, gjela dhe shtatë zanë kur e provoha. Dhe më thëmë, vaja qashit... Kishte, si që duket, unë këtë nuk e kësha lidzuar, sta e kësha lidzuar që ka efekt afrodiziak, nuk dojë provoja, por që po, të kun edhe akte efekt. Po, flasim gjithmonë për atë medicinalin, dhe unë jam pro legalizimit pjesët medicinale. Mirë, se nuk do t'i hymë ati debati, po këtë doja të dija, vetëm, dhe më thëmë, cilën nga gocat, të tretën? Të tretën, gjurma. Të tretën e ke bërë falë vajta qashit. Dhe ajo është ajtë që kohë. Në gota është falë që kohë. Në gukën kjo, nuk i tonë në dojtë. Preja ma Blezën eftuam në mision dhe e kemi sot në studio. Bleza! Për shëndetje. Dhe më gjithë të fërë. Sa kom një një pa u parë, sa kom një një pa u parë, mirë se e ndërë të se e të regoj. Si duke është të ftoj të ullesh? Në qëfar ore ka ardhur mami dje, nga trajnimi... 4. Në 4 të? Mëngjesit. Më prishë gjumi në ëndrave. Leza, mirë se vjen, mirë se vjen. Mirë që gjitha. Mami, në fakt, po fliste dhe për ty edhe të kemi parë që të poston shumë, që i ngjan shumë, që jo vetëm që i rritur dhe i bërë një zonjo shumë e bukur. Thank you. Por dhe që duke si kur po ndikë gjurë më të saj, e? Oke, mund të prejme të shumë. Cila fushë të pëlqen për të kuptuar? Nutricionizmi? Jo. Moda, me sa di? Po, edhe që kam dëshirën time është arkitektura. Arkitektura dhe design. Ah, oke. Komplet tjetër fushë. Komplet tjetër temë. Por, po më shfrytëzon emrin. Se kjo është e rëndësishme për të thënë. Po, shumë mirë bënë. Shumë mirë bënë. Tani, të të ngacmoj pak dhe ty, po shpresoj që të mos e te i kalojmë. Bleza është sa vjeç? 15. 15. Si jasë ligjërisht adulte, po është mami këtu, kështu që jam e mbrojtur nga ligjë. Po, po, keni ma e lejen. Jo, doja të të pyesja pak raporti që ke me partnerin e re të babit. Se ky raporti që ka mami me të, për shumë, si të duket? I që ditë që? I që ditë që. Nuk e di. Ka filloj mirë, pas taj... Sa problemet vogla, më të themi. Ndërsa më mardhe me të, së mund të them që kam një mardhe një shumë të mira, por shumë të keqe. Mund do më bëjt, do më thëmë, më të mirë në ti me për hatër të babit. E ke bezdi që mami, do më thëmë, ka raporta ishtë mirë, sa ju thot, hajt ikim Turqi të gjithë bashkë? Jo, fare. Do shkoje ti? Po, do shkoja. Do shkoje. Me që është Turqi, se jo për që tjetë. Ha, okej. Jo, mam përqen që mame do që na qëj në ullëtim bashkë, kur e di që nuk doam t'i ndajmë prindrit. Se ne jemi, për shembul, njëra ma e lidhë me mame, njëra ma e lidhë me baben. Kështu që më përqen ideja mame që thot, hajde ikim gjithë bashkë. Më nuk përzije të kata të dy, por do që t'na bëjt dhe mirë dhe neve, në motrave, do më thënë. Ka që një vështirë prezentimi, takimi i parë me të? Pak. Se? Pak. Jo, në fillim ishte prezentim që kjo është vetëm një shoqja ime. Në babi. Nga në babit, pra thaj që kjo është një shoqja ime. Pas taj, duke është në ato, like, flirts, ose këto flirtimin me një tjetër. E kuptuat, dhe më thënë. E kuptuat, unë, se motrat janë. Po, mirë, ti e më madhja dhe... Blizës nuk e e do, dhe më thënë, kjo ishte ideja. Dhe që farit e babit e balafajqove, i the mos më... E, ja. Thish fillova duke e nga cmuar, kash. E, pasaj me tha gjitha. Shushe, një me mirë. Ti tregoj të gjitha. Po. Ke raport këshu si shok me babin, me sa kuptoj. Raport të sinqert. Mundojmë të them gjithë gjë përveç pjesës qunave normalisht. Për këtë fletë me mamin. Me këtë fletë me mamin. Dërsa me babin jem këshu dhe më thënë, do dalë, shkova në parti, bëra këtë, takova këtë, do dalë me këtë. Kam këtë problem, jam full në qërë me këtë, kam rafë të qunin. Si të është i qune. Ja po ke qunin, s'ka qunin. Shukësi, jemi realisht, po më përqenë shumë, po jemi në fundë dhe unë vërtet nuk disi ta mbëllë këtë intervjist. Do doja shumë t'ishin edhe dy motrat, për të pasur këshu një portret familjar
mami të tregon për çunat, se ti i tregon mami për çunat, po mami të tregon për ndonjë çun që mund të ketë patjetër të më tregojë. Që pëlqen ajo? Duhet të më tregoj. Edhe më tregon domethënë. Të tregon. Më tregon. Ti jep miratimin tënd. Ky bën, ky s'bën. Gjithmonë dalun e sakt. Ah! Të mami jo ky pëlqen nuk bën. Pas një muaji nuk bën, më thot. Kështu. Ti thua kisha unë gjithmonë të drejtë. Do thotë që mami ka shumë kërkesa, ha? Ha? Ka shumë kërkesa. Ka dhe, i zgjedhun, nuk i zgjedh mami. Si janë parametrat, si duhet jetë partneri i ri i mamet? Si pas mendimit tim, apo si pas mamet? Si pas tëndit, po të pyes. Okej. E para nuk zdo të bëj fëmi më vete. Dalin bol, dalin janë tre bol. Ti doj fëmi e do me thë neve. Të doj... Po të ketë fëmi nga një martese më pashme? Gocat dhe qunin. Okej, të një të vazhdim të këpamja. Okej, duhet të jetë trup madhë. Okej. Ti e qikë sportiv. Ti e pak si babi, të ajapi qokolata. Pra, duhet t'i njaj pak babit. Pak po. Do me thënë e do për vete, se do për mua. Unë pak kam thënë. Mere ti. Po s'për që e maru. Po babi me ndonë që do bëhet shok me partnerin e ri të mamit? Jo. Jo, s'ka shkëse? Jo, nuk e di pse, po jo. E pra. Realisht, të them të drejtën, Eriona, të ardhmen time, nuk e di pse, po nuk e mendoj që mund të kem një partner të ri në familje, sepse unë kam tre vajza dhe kam shumë të vështirë t'i besoj vajzat e mija një mashkulli tjetër, do me thënë të qëndrojmë shtrembër edhe flasim drejt, pavarësisht unë jam vajzere, dakort, edhe kam karirën, kam biznesin, kam gjitha gjërat, në pamjet parë duke sikur ke gjithë shka, qëfar të mungon edhe një partner të duhet, por për mua është jashtëzakonisht e vështirë që të pranoj një mashkull në familjen time, pra një mashkull të ri në familjen time, sepse unë kam tre yje dhe kam shumë të vështirë t'i besoj dikujt. Viola Dosti dhe Bleza, i përcjeli me një duar trokitje. Faleminderit. U knaqëm shumë, faleminderit. Faleminderit. Tu e shumë suksese. Faleminderit. Viola, faleminderit. Gjithë mirat, faleminderit. E përcjeli me një duar trokitje. Shkëm në publicitet, rikëtemi vetë pas pak, mos u lërgoni, jo? Fjallit e ti, do më thënë, i dëgjoj dhe sot, ka zënë vendin e babit. Janë për mua si kur më flet një njëri shumë i lartë. Dhe...